Të hyrat e përgjithshme të buxhetit për vitin 2023 janë planifikuar në nivel prej 282.1 miliard denar, ose 14.8% më të larta se në vitin 2022. Propozim buxheti u prezantua para deputetëve në Komisionin për Financa dhe Buxhet, ku debati mund të zgjasë deri në 10 ditë pune. Shpenzimet e planifikuara për vitin e ardhshëm janë 324.8 miliard denar, ose 12.6% më shumë se në vitin 2022. Deficiti buxhetor është 4.6% nga prodhimi brutovendor i planifikuar, ose 42.7 miliard denar. Dhe ajo që presim nga propozim buxheti 2023 është mundsoj lehtësimin e menaxhimit me pasojat e krizës energjetike, atë të çmimeve, të siguroj gjithashtu një financim të vazhdueshëm të proceseve integruese euroatlantike, obligimeve që dalen dhe arritjen e standardeve të NATO-s, procesi i negociatave me Bashkimin Evropian, për antarësimin Bashkimin Evropian, si dhe të ndihmoj për të vendosur një bazë të mirëfillt sa i përket rimëkëmbjes ekonomike, për të ruajtur rritjen ekonomike në vitin që vijon, por dhe në afat mesëm të mundsoj një rritje të përshpejtuar dhe të qëndrueshme ekonomike. Opozita nuk është e kënaqur me politikat financiare të pushtetit. Sipas tyre, vendi ndodhet në krizën më të madhe historike. Kemi inflacion historik më të lartë për 20%, borxh publik më të lartë në histori, eksplodim të çmimeve të produkteve ushqimore bazë, çmim treshifror të karburanteve, rrymë që shtrejtohet çdo 6 muaj dhe na pret rritje tjetër prej të paktën 10% si urim për vitin e ri. Rroga më të ulta në rajon, rritje më të vogël ekonomike dhe koalicion qeveritar më të pasur, varfëri pa perspektivë dhe pa sy. Ne jemi shtet ku një pjesë e madhe e ambisrive mund të lejojnë vetëm një vakt ushqimor në ditë, kurse shteti nuk ndalon së shpenzuari para publike për gjëra që janë gjithçka vetëm se jo të nevojshme. Qeveria pret stabilizim në rritjen e çmimeve të produkteve ushqimore në treg në gjysmën e dytë të vitit që vjen.